Edhe shoqen e kam grun, më e mira në botë është. Ma e mira në Po, botë, a? më e mira është, po. Qysh e kaloni bashkë? Fort mirë. Fort mirë kalojmë. Bile në shumë jau shoh për të madhe qëtyne të rive, si të martohen nuk vetë e zgjedhin edhe apet prishen. Pse menon? Se menon se ka lujt puna shumë. Ka lujt puna, se të ritë e sotit nuk janë sikur përpara që shkojnë puna. Po, tash, je shtu në Facebook, atë, je TikTok, atë, je shtu, me shtu jenë prish krejt. Me qëto po thu jenë prisha? Po, edhe mu po më merr menja si po. Qashtu. Sa vjet i ki? I kam 71, 71 vjet. po. A e feston najherë ditëlindjen? Gjithë, rregullisht, me 22 dhjetor e kam. Qysh ta festojnë në shtëpi ditëlindjen? Aha, po dhe ma tortën e aty, me pe, me perime, me mishe, me tëna të mira, sikur me konë darsëm ma bujnë. Si darsëm, a? Po, E kallzëm çka man men prej kur e koni vogël. po jo, maj men këtyre kur herë, kur e konë, kur jemi konë i vogël, jemi konë kallabllak na. Jemi konë 25 antarë të familjes, Çka man men prej kur e koni vogël? Po kur jemi konë i vogël, maj men që jemi konë familje e madhe, veç që konë një farë knaqësie përpara. Tëna të mira ti kena pas, rregullisht ble shumë pasterma, po u konë knaqësi, shkurt e shqip. A tash, s'ka më tash, së me të kërkon, as me dalë në ka, në s'ka tash, mësafiri që të ka ardhë, a di qysh, e ke respektu, e kena prit mirë, një farë knaqësi e konë. Qysh i Tash, pret ja. që musafir? Po, fort mirë, me tëna të mirë vëllai. Kur të na musafir nuk e milshu pa i dhonë buk. Dhe nonën rahmeti po shpirti, o kon shumë bukdhonëse kështu. Edhe babën qashtu, edhe pse baba më ka vdek, më e ri 54 vjeçar më ka vdek. Mirë po dytë janë konë gjymert, a di qysh. Kënaqësi e konë shkurt e shqip. E tash a keni musafir si Po përpara? vinë tash po mandresh pak. Pak mandresh rrallë shumë vinë, shumë. Po ata vinë rrallë, po dhe na tybe koqa rrallë po shkojmë, se unë si pensioner ka shtëpia të farë punë që ti po duhet. Je i do dru i spiroj për kaftari bëj, jo, kur është verës në bashkë ka pak e qështu. E nusës sa i nimon ai sa? Po vëllai po i nimoj bile edhe kafe që s'ka herë. Edhe kafe i E kam nusë edhe dost, po. Si më në si u këta të rritë, martohen e më njëherë prishen. Nusën edhe pse, nusën e kam 7 vjetë është me eresa une. Mirë po, më ka respektu dhe kam respektu e qashtu. E qysh jeni njoftu? Më jena njoftu me mësit. Me mëse. Me mësit si këtë në herë, po edhe pse kem pa shansa të tjera, për shembull, pa mësit ish mirë, po me ta thonë drejtën e kam shumë të bukur gruan, po. E kush ka mësite? Mësiti e konë në babgjyshi dajve, në gruës, edhe në tasojnë. Po ajo e konë mësit edhe s'na ka ra keq. Edhe pse unë jem konë me ta thonë drejtën, një klasë me vllatë saj, në bile një bankë, e më kanë njoft ata, me nëzit që kanë prit me ma dhonë. Po. E a ke po ma herët i nusën a dej qatë dhe që jeni marrë? Ja, e kom po edhe me herët, pa martu e kom po. Mas jena fejue, po. Po, para fejesës se kom po. E sa vjet jeni kanë të feju? Vëlla me ta thonë drejtën, 3 vjet e kom prit. 3 vjet. Se unë tani desha me shkue në ushtar, bile ma bëjshin martëm, njerë thash ti në martova, pse me lonë grunë në vetën, kur të kthena martona. Tani u shkruaj shumë letra, u më shkruaj, ke i shkruaj, qështu. A jeni kanë në ushtria? Po. Sa vjet? 76, 2 vjet. 2 vjet. Po. 76 një më konë, e në 78-ën jam martue. 78-ën, në bon, ka që do vjetë janë bo. E në çfarë kushte keni ushtru atje në ushtri? Po, në ushtri në jem konë, atëherë thëshë si desetar, një farë si e prorë, po, sa mi pa. U dash kemi kryer një farë kursi aty.